Me një poezi nga Tomor Dyrmishi, Lavdia e një idioti. Diku, nga fundi i sallës, i ulur një idiot. Ngrihet në këmbë e diçka do të thotë. Ngul këmbë, do të flasë. Ky është i dalë. Ky që një herë në modë e nxjerr një fjalë. Hëm, kishte të drejtë Dostojevski. Që ç'po ndodh sot, dikur e gjeti. Atëherë kur shkroi librin Idioti, na tha se bota po shkon kot së koti. Si thua, nuk je dakord me mua? Eja, t'i marrim gjërat shtruar, shtruar. Po të kërkoj vetëm një gjë tani. Thuaj diçka ndryshe. Të paktën një fjali. Hm. Provo të këndosh ndryshe nga kori. Të gjen belaja. Ike, lumi të mori. Po the se sot, kudo, komandon horri, të mbyllin dyert. Nuk të lënë as te oborri. Apo të thuash, kush e ndezi këtë luftë, hidhen përpjetë, si misri në prusht. Të tregojnë me gisht, të sulen me mllef, gati të të kryqëzojnë e pa mëshirë, pa besë. Si dele e zezë në mes të tufës je. Por nuk të rrihet, ndaj zërin lart e ngre. S'të pëlqen ku po shkon sot kjo botë. Të quajnë dele e zezë. Të quajnë idiot. Tomor Dyrmishi.